Dy artiste të njohura nga Kosova dhe pedagoge të dizajnerit në Universitetin e Arteve të Bukura në Prishtinë ekspozojnë për herë të parë në Tiranë në Galerinë FAB, Lyra Zajmin dhe Milna Gorancin. Nuk i bashkon asgjë përveç ambientit të prezantimit. Ato vinë si dy anë të kundërta të medaljes, në kolorit si dhe në gjini. Lyra ka zgjedhur një thënie të mbetur në mendje që në fëmijëri nga filozofi Herakliti. Asgjë nuk është e përhershme përveç ndryshimit, dhe këtë e pasuron në një shumëllojshmëri vizionesh optike, bardhezi. Artistja na shpjegon se ka zgjedhur të kombinojë tradicionalen, pra imazhin si tantell, me teknologjinë e sotme. Ta përkujtojnë radhë parë në këtë citat, asgjë nuk është e përhershme, përveç ndryshimit, po, dhe të tregojë se si më një grafik bardhëzi, sa shumë efekt mund të ketë një zgjidhje tipografike. Është interesante për këtë arsye tipografi, dy tipografi, 22 punime, se cila ka pandanin e vetë, më thonë, engjen dhe dantillën, dhe çdo kund e thurur vetëm një fjali e vetëm një citat. Lyra na josh me një begati vizuale, e cila por si jeta, trazon, fshe, shtrembron, erëson të vërtetën. Kuratori Astrid Salie, e cilëson këtë cikl, si një eksplorim të suksesshëm. Në këtë përhershmërinë e mendimit për përkrosinë e jetës e vizualizon dhe estetizon në një formë mjeshtërore, me forma mbreslënse vizuale, me variacione pamore të citatit i cili herë në thret në mendim dhe herë në abstraktim të mendimit dhe në perceptimin e përkohësisë në një dimension estetik. Ndërsa Milna Goranci, me një gjuhë koloristike të bollshme dhe teknikë të kombinuar, dhe në qëndër femrën. Femra në sytë e saj është krenare dhe delikate. Kuratorja Zake Prelvukaj, e cilëson këtë cikl të njëjtë me vetë artistën. Milna na jep një porosi gjitha femrave këto, që thonë dhe së e shkoni këndej, se këndej o mirësia, këndej o qëtësia, shpirit, edhe fletë me atë gjuhën e vetë, si shashtë personalisht vetë. Ashtë e qetë, e mirë dhe gjithmonë ka rrize pozitive, lëshon energji pozitive. Edhe këtu shifjet e të dënë me i pa femnën krenare. Ashtë aja krenare dhe një zoj tranë, që nuk jashe kërkush problemin se i kam ledhen kokë. Artistët fillimisht thyen akullin vetë dhe më vonë mendojnë për një bashkëpunim mes dy universiteteve për të krijuar ekspozita të përbashkëta në mediumet të ndryshme. Nga Akademia e Arteve të Bukura të Prishtinë dhe studentët e Akademisë Arteve të Bukura në Tiranë të bashkëpunojnë sidomos në dizajn grafik edhe në multimedia edhe njëkohësisht mund të thuret edhe arti konceptual. Shumë e rëndësishme, do më thonë këto tri drejtime, mediume të bashkëpunojmë student të vinë në Prishtinë, student tonë të vizitojmë Tiranë dhe të bëjmë një ekspozitë të përbashkët. Shpresoj në këtë galeri, më pëlqen shumë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për disa ditë në Galerinë FAB të Universitetit të Arteve në Tiranë.